Jemi shumë të vetëdijshëm që mund të jetë një proces rehabilitimi edhe juaj këtu brenda në ambientet e reja dhe mund të ketë edhe disa gjëra të cilat ende mund të mungojnë ose mund të përmirësojmë. Edhe për të shkuar përtej polemikave dhe kritikave, ju e dini që ne kemi qenë gjithmonë këtu për të gjetur dhe për të zgjidhur dhe këto gjërat e vogla. Në prezencë të ministres, ju falenderoj shumë për durimin tuaj gjatë këtij harku kohor 3 vjeçar. Dhe atë maksimumin tuaj, ne nuk bëmë në një pakt apo plan që të vazhdonim me të njëjtin ritëm, madje edhe të rritur, por secili nga ne ndjeu vetë dhe ne bëmë atë që nuk u ndje që teatri ishte në rikonstruksion, pra ishte një teatr i mbyllur. Këtë vit kemi bërë akoma dhe më tepër përmirësime dhe nga projekti fillestar, kuptohet se nga duke u futur në fazën e teknologjive ishte e nevojshme dhe të rishikoheshin disa teknologji të menduara 3 vjet më përpara në projekt, kështu që jam vërtet e kënaqur që e kemi arritur të japim akoma dhe më tepër duke kërkuar akoma dhe më tepër fonde. Kemi pasur disa vonesa pasi çdo gjë ka kaluar nëpërmjet një farë riprojektimi, edhe janë shtuar akoma dhe më tepër element në kantier, por kjo e ka shtuar me siguri në një nivel akoma më të lartë. Mend që mund të shtohen, por mendoj që do jetë vërtet një... Dhe unë doja t'ju falenderoja për të gjithë këto... për të qenë vetvetja dhe nuk ndarjemi para vështirësive. Kështu që ka të tjetër, ne na kryen mundësi që ne vetë avise të marrë në kontratë, pastaj pak më pak të ndryshim. Kemi një plan shumë të ngushtë bashkëpunimi, jo vetëm plani i jam vërtet shumë e lumtur që trupa jonë e baletit do zgjerohet vazhdimisht, gjithmonë në të mirë të, jo vetëm punësimit të talenteve të reja, por edhe të rritjes së cilësisë së shfaqeve tona, sepse dihet që shfaqet klasike duan format të madh, dhe sa më shumë në numër të jenë balerinat, aq më sinkron formateve që autorët i kanë prodhuar, i kanë krijuar, ne do kemi mundësi që t'i vëmë në skenë. Në çdo sallë tjetër, në çdo hapësirë tjetër do ketë një tjetër qasje ndaj hapjes ndaj publikut, pra është jo vetëm shtëpia juaj, por në një farë mënyre është shtëpia e gjithë Tiranës dhe gjithë personave që duan të lidhen me këtë institucion. Hapësira të tjera mund të japim ambientet për përdorim, qira, për aktivitete të ndryshme, pra do ketë një gërshetim shumë të madh të edhe të publikut jashtë do të fillojë ta përdorin ndryshe godinën. Ashtu siç kemi bërë dhe në godinat të tjera, gjithmonë ideja është që të kthehen të publikut, po jo vetëm gjatë shfaqeve, por gjatë jetës së përditshme dhe godinat jetohet pak si një agora, edhe si një shesh i mirëfillt, edhe shikojmë këtë zgjatimin e sheshit Skënderbej që futet brenda dhe jeta fillon gjelëron edhe brenda godinave që nuk janë thjesht mure me hapësira brenda, por është tamam jetë e gjallë që vlon. E kuptojmë që kjo është një vepër tejet e madhe, e bërë gjithsesi edhe pse në një kohë të gjatë për është një kohë rekord, për të gjithë hapësirën edhe për të gjithë ndërhyrjet, kështu që jemi të vetëdijshëm që mund të ketë edhe gjëra të tjera të cilat mund të përmirësohen. Dhe siç thamë pak më përpara, dhe një falënderim të veçantë edhe për ju dhe për të gjithë këto vite të cilët ju është dashur që t'i përballoni larg kësaj godine, por gjithsesi prapë duke performuar edhe duke qenë asnjëherë të larg skenës, gjithmonë të afruar me publikun. Falënderim te të veçantë. Për gjitha këtë ansambli njerë nuk besoj se kam pasur grup tjetër nga teatri, operës dhe baleti që kënë kërkuar më shumë pjesë marje të ansamblit, vetëm ansambli shë e që kërkohet edhe nga qdo ministri, nga qdo delegacion, ku do në përbot edhe jemi vërtet krenar që mirë përfajsojemi me ju.
edhe ju, si që thash, keni qenë të palodhshëm për të performuar kudo, kur do herë, në çfarë do lloj rrethana, në çfarë do lloj kohë rekord që ju është kërkuar, edhe kjo është vërtet një falënderim i veçantë. Ne kemi ngritur një grup pune dhe pranë ministrisë për riçikimin e ligjit pensionit edhe për ligjin e artit, që janë kuptohet në kur flasim për kuadër ligjor, ka shumë punë për të bërë, megjithëse mund të duken të thjeshta, sepse për ju kërkesat janë bazike, por pastaj koordinimi me të gjithë strukturat e tjera jashtë ministrisë dhe për çdo pjesë ato të cilat prekin dhe kuadret e tjera ligjore që ti përkasin vetëm artistëve, është një punë e gjatë, por që tashmë e kemi filluar dhe kemi mbështetjen e qeverisë. Unë kam folur dhe vetë me kryeministrin gjërësisht këto kërkesa. Ndoshta këtë vit do të kemi këtë hap të parë, megjithatë mendoj që mund të jenë disa elemente të cilën ndoshta nuk do të arrim të përmbyllim totalisht, pasi ashtu siç e kam parë në detaj kuadrin ligjor dhe fakti që nuk është se duhet të ndryshojmë vetëm ne aspektet e ligjeve që na përkasin, por siç thash prekin edhe shumë ndryshime në institucionet të tjera. Do bëjmë patjetër atë çfarë është sa më shumë e mundur në dorën tonë. Hello. Ju presim nesër në shfaqjen e radhës. Edhe nëpër korridoret e hollet e ministrisë do t'i kthejmë gjithmonë më tepër në galeri art, për të cilët më përpara ishin menduar fiks, i kemi bërë të gjithë lëvizjet, duke pasur dhe mbështetjen e qeverisë, të kryeministrit që na ka mbështetur gjithsesi edhe me çdo fond që kemi kërkuar shtesë për teatrin. Kemi arritur të realizojmë atë që ju e keni parë me siguri në sallë. Ashtu siç tani presim të kemi provat e para të akustikës, me siguri ju do jeni atje kur të kemi montimin e poltronave të para dhe akusticienët do vinë të bëjnë provat dhe me poltrona. Këtu ju keni qenë prezent gjatë provave që janë bërë, edhe zgjidhja akustika është e mirë. Edhe zgjidhja e qëshme është gjithmonë fleksibël. Është gjithmonë fleksibël, pra nëse do të ketë nevojë për rishikime, panelet që ju shikoni do të mund të lëvizin, të rivendosen në pozicione sipas skedës që do të nxjerrin akusticienët, edhe ky është një element shumë i rëndësishëm, pra të kemi këtë lloj fleksibiliteti, sepse është një projekt i jetë i madhe dhe për te i çdo lloj know-how që mund të ketë këtu në Shqipëri. Territorin, qyteti Ermal, të gjithë gëllbime së vjetë, ajo që kemi kaluar të është sala të reja. Kështu që dy sala në arteve është pjesë të teatrit, në korë, në orkestër, të kësot, një sësti, është për gjithë që jabim. Bankat ndoshta më të vogla. Këto janë të gjatë mira. Sepse këto janë bërë në qytet e tretë e madhe. Është paksa në momenti jemi me fat sepse çdo kërkesë që kemi pasur për teatrin dhe në këto momente të vështira dhe në fund të vitit kur ndaheshin buxhetet për këtë vit me qeverinë me kryeministrin ata ka vazhduar të ngjeni një nga prioritetet për mbyllja sa më dinjitoze këtij kësaj vepre madhore. Moment nga vjetra do vazhdoj të ketë dhe dhe jo me ka vazhduar edhe gjenerat në sheshtë të madhë apo në një rrugicë të vogël. Për këtë ne ju falenderojmë. Kyra të në maksimalisht një e në mështë e të Stagjer. Jo, në periud prove, se kemi një... Në freestanding. Po, në vjen në Shqipë. Po.
përpara me kolegët tuaj, kështu e miqësishme që ti shikonim nga afër me ju prezant. Lezojmë për shumë arsye të kuptueshme dhe patjetër që i mirëpresim bashkë me ju edhe për një falënderim të veçantë për të gjithë. Falënderimi më i veçantë është për ju. Ne do na mundoni pak e Ministria e Kulturës, që ti uri kemi. Shtatori i kemi në ministre fjalët nuk kanë vënë dëshmërinë e madhe që e gjithë trupa por orkestra ka pa dhe është vërtet emocionuese, nuk e them sepse nuk e dija këtë gjë që kaq shumë me koncerte opera ka shku shumë e keni bërë dhe vitin që shkoj dhe besoj se ka qenë një moment sado i vështirë, por ka qenë një moment që në një farë mënyrë edhe ju keni gjetur hapësira të reja, formatet të reja, skena të reja. Dhe më jam e bindur që bashkia në Shesh ose pse jo, ndoshta në një vend në Kalane e Tiranës ose edhe diku tjetër. Dhe sidomos në rrethet e kam thënë që në fillim që në marrin e detyrës. Ashtu si ju edhe institucionet të tjera e kemi bërë këtë bisedë dhe e kam një pritur duke filluar nga teatri, teatri kukullave, domethënë kam një anshtuar performancat edhe në rrethet. Edhe unë e shikoj si një gjë shumë të mirë, shumë bukur sepse nuk mund të ndodh çdo gjë në Tiranë. Gjë tjetër për në kaj shumë të shumë për deti për këtë të nësa ishte praj shumë sa të ishte në janë così.